Debati publik që Edi Rama bëri me Halit Valterin duke krahasuar partinë opozitare me mbi 500.000 votues fatkeqësisht tualet, është për të ardhur turp dhe mos I thuash më vetes shqiptar. Si mundet vallë që ky Haliti degdis, deg më deg, parti më parti, zyrë më zyrë, antar Këshillit Bashkiak, deputet dhe zgërdhihet kur Rama e përqesh. E kuptoni që ky Edi Rama, rekord botror në Google fëmijëve I urdhëroi të shikonin fotot e tij nudo, tallet me gratë, me të gjithë shqiptarët dhe kulmin e arriti me Donald Trumpin. Dhe fatkeqësia është se nëse Donald Trumpi nuk reagon të paktën si burri me burri, apo të vëjë në punë institucionet e tij, Shqipëria jonë pas ka marrë fund dhe duhet të themi dashtë Zoti Edi Rama të shpëtoj dhe aty të japi llogari në ferrin e zi për krimet që ka bërë Shqipërisë, që do duhen breza të zhduken marrëzit e tij.